Përshëndetje shikues me. E ka ditë një proje të kallamojt edhe i përzina së bashku me të gryt. Perbersit i kemi këtu. 4 vej i kemi, 500 ml vaj, 500 gram jogurt, 100 gram, krip, një pluhur për pjekje, dhe Djath e kemi një copë të madhe, sa të na duhet e qesmi. Ja nismi bismillah, qesmi behet, së pari, e qesim vajin, këtë bashkë i bojna. Qesim kryp, afërsisht një lugë të kafës, furën e lishova, 250 grad, e rremi vetë pak, kjo bëhet shpejt. Kjo proje është për Ramazan, për iftar, për gati, edhe urime ju koftë Ramazani, agjerim të letë të gjithë muslimanët e tanë botës që e agjerojnë urime Ramazani, e që smunë Zoti na i pranoft, kush smunë me urime Ramazani, Zoti na i pranoft. Marim tepsije me gjalp e lim, tepsija e vogël është. E përzeto dhe qesim jogurtin. E përzim harqin së bashku. Për misafir, për veti, për me qaj. Jo shumë e mirë bëhet. Qesimi Miell të misrit, një gote, millilitra, edhe e përzim së bashku. Qesmi një pluhur për pjekje, për ndryshe Peciv na i thonë mëse. Dhe qesmi do miellin e për një iftar, për me qaj, për çka doni, me zetin tane, me kësime, në të hajt. Qesmi si miellin e gryt, të kemi gjys gote, edhe këtë spjeqes, edhe qëto. Dhe pjekim 250 grad për një 15 minuta. Shirim. Gati e kemi. Projen. Fura është e gati, eshte me pjekën, tortja është e gati, proja, shumë kjo proje e mirë,
pjekur fujt I njahit. Des të gjithëve, shikuesve, torte e mirë, shumë. Shumë e mirë, e pjekur mirë, tepër e mirë, na boft veç mirë. Neve na boft mirë, juve ju përshëndes, ju uroj agjerim të mirë, të shpejt. Kjo kemi gati, kemi krejta dhe qajin të prekatis. Ka një qaj të mirë. Na boft mirë. Ju përshëndes. Tortja shumë është e mirë. Neve na boft mirë, juve ju përshëndes. Recept I lehtë dhe I shijshëm.